Po Kristi ça bëri, vajti e prishi, ç'u bëre? S'e peti atë? Ha, hiqe. Sa i veç atë lara, Kristi vajti i prishi darkën. Mos me mos, mos. Po mos me mos. Morë, më sysh. Dikush po të shifte nga televizori dhe të është të bëftë mirë over nose. Ha mo. Du duk i mut, du duk. Po du duk pe... O i lirë. Qesh pak dhe mos u ataro. E. Po Kristi ça bëri vajti prishi darkën e? Ku që bëni këto firma 5 lekë dhe shtesë? Dje. Hajde më tha mua. Këtë më janë tami ata i janë pishinë. Që më tha mua, hajde çfarë t'i bëj unë aty? Tash e vetë mendi ka. S'ka punë ti me atë pisë. Aja të bën. Po dakord, po e kërkovi si a di që e tha. Po të si ta ishte unë. Po edhe po tami ata i janë dhe. S'ka nevojë. Nuk vajta jo. S'është çështja jote ajo. Po dakord me dakord. Dëgjo, Kristi ka të drejtën e vet ta mendojë atë gjë. Sepse dhe unë e mendoj. Dina ta hamë këtë me. Okej. Po e ham. Tash a i shkoj unë si Kristi? Jo. Po ti s'ke punë. Po të të hajde ti ma hiq ti, jo. Gjë këtu. Është mos bëj si, do me thënë, ti shprehesh ftohtë, në kuptimin e fjalës dhe ka një logjikë e ftohtë po. që nuk i e kundërshtoj atë logjikën tënde. Po. Por. Thank you. Bujru. Ti mund të thuash çfarë të duash. Muhabeti është që ata gjykon një publik jashtë, kështu që ti. Ore patjetër, po unë nga brenda më më dëgjo. Unë nuk kam asnjë gjë me ta. Nëse ata janë të dashuruar, shumë mirë. Por, në qoftë se një si Kristi, apo dhe unë, vë mendjen në logjikë, apo e gjithë shtëpia këtu, ka pas të njëjtin mendim, s'ka asgjë të keqe më. Publiku ta gjykojë si dojë. Pa dëgjo këtu. Ajo është është çështja ime. Është historia e tyre. Po është kasetë e pame 30 herë. Ata dolën në Përputhen, o i janë televiziv. Po. Bën kërkesë për në Big Brother. Po, po, po kam bërë separat. Po, pritë për e birin, tani, jo më po, ata janë të klikushëm, janë çifti i momentit, janë me kliklu. Dhe edhe produksioni i ftovi sepse janë çifti më tani. Ata do thuash ti, po, po luajnë, luajnë, nuk luajnë, i gjykojnë ata. Pikërisht. Po ata do hynë, ti s'i pengon dot, unë s'i jo, pengoj dot. Jo, unë nuk e pengova. Ti mund të thuash edhe ti mund të çfarë të doj. Që aman në fund fare, në qoftë se ata s'do po. dinë të luajnë, ose... E po atëherë mund të thuash edhe për Kristin që ai atë lojë ka, e gjykon publiku. Po dakord. Dhe del i preferuar.